Parë shënete të jemë Redline të dhe mirë se vini të jemë edhe me një episod OK të jemë sot jenë rikëthy prap edhe me një video dhe qish pëshini si jemë sot jenë rikëthy mund me Minecraft por pak ma ndryshe të jemë jenë rikëthy mund Minecraft po kena me ndërtu di qka të jemë qa kena me ndërtu ka me bësi një seri të jemë të re që kena mu mundu me ndërtu foto do me thonë me ndërtu di qka Me ndërtu qitë foto, njëse si foto, dhe me thonë newborn, në Prishtindje. Shka njëtë në realje. Për momentin që tash në qitë epizod, duna me ndërtu mund atë qendrën ku le zonë newborn në Prishtindje, në Kosovë në Prishtindje që shpedini newborn që është. Qatë pjesë që aty duna me botjem, kena me nisun që tashtim edhe shpresojmë se kena me bo njëjtë si atje, ose prafërsisht si atje. Që që djem, kena nis prap edhe me një video jenë rikëthy, edhe duna me bo, me që nisim që si djem e ndërtu shpia e sene, thash, po hajtet përbenisim edhe një seri që si. Okej, për me bo që djem, na duhet blokat bardha edhe të qena stairs por na duhen blokat bardha qësina shta janë të mira edhe po ashtu e ceza për momentin dhe me thonë qitë foton të jem që duna që ju akalzova që këtu qatë foto duna me rikryu të jem dhe me thonë që këtu ka me kon shkallë për me hypë të nalt qësi do me thonë edhe stone slab apo na duhet që si nështë kjo është e njëta ose së është e njëta po koka e njëta slabs apo na duhet që të bëhet pak ma kupton dhem që si të bëhet po që si po që këtu dhem kanë me ardhur shkall do me thonë po që tash është në regull besoj që tash së është në regull që tash së është në regull ose e këtu ka dy bloka diferent Shur që dhëna me vazhdo edhe ma shumë Që si dhe me thonë këna me e bo Që si dhe me thonë Dhe me thonë që tu dhe me që shpeke fat e pat të këfotoja vazhdojnë Bojnë shkallët Edhe shkallët jo me ndyr Jo me ndyr tjetër sjell me të bardha është që si di shka që si Ose Besë se ka me bo me qitë ndyr shtu Po se është me qitë ndyr Ose jo Nështë ta ka me bo me gur Okej Të këtyrim një se cila duket më fort Po duke një që këta Kështu që unë ka me bo me gur Djem edhe shkallë vazhden që këtu Pre këtu do me thonë Kena me njës Okej që si kena me bo Besës është mirë Ose nuk është mirë Po na duhet stone që si po na duhet kur që ta bëna që si dhja op auto jumpin e kom controls auto jump off fajm derit edhe që ta është dhjem direk kena me njës dhjem me i bo shkall kam e bo disa epizoda se dhjem nuk muna me kry që gjithën që ta është në qitë epizod po ne i se dhjem nuk është problem që që okej ta është vazhdojna për të nalë që si Me sa duket ka dalë te për nërë për i kësaj, po ka me e rritë edhe shto edhe pak. Shqy që ka me ka në regu, po. Tu ka me bo mund do me thonë dritë, sepse nuk vazhdo të direkt për të nalë, por bo është e pakës si dritë që si, edhe për siri, edhe prap shkota që si për të nalë, do me thonë, po. Shqy që dhem, ka me konë disa epizodat dhem, nuk besoj se ka me konë vetë qitë epizod, Po, kena me krydjem dheri sa ta krym që këtu kena me kon Që që vazhdojna Shpresoj dhe na dali si atje sepse Kuj tjedim se që shka me bo Nashta ka me bo keq Që si edhe që këtu do me thonë që të mos bjet shumë nalt Sepse po mduket se shku te për nalt Ose jo ta ma më kena shku Edhe një blok edhe e kryna që gjithën që ta është me shkalt këtu e kryna gjithë Shkallë që si edhe e kena krydjem Që ta është qëto duna me rritë pak ma shumë se oho sa po shtim ka dalë Edhe që ta është këshu që si stone slabat duna me i hek Opa që si bëse së është mirë Po ose që si Jo
mirë ishte paskon që kështu, edhe tana që e vëna blokën të kështu, do na më mbulu që gjithën qëto shu që fajm deri ti me dhe postu për e kom pas qit një post për 21.000 subscribers dhe do na me vazhdu me bo ma shumë dhe ok edhe me sa duke të për nalt koka kjo po nëjse që ta është direkt kena me ull direkt një ose dy bloka direkt qëtu do na me vë bloka që si besës është mirë po, besës është mirë që tashtë po, besës është mirë që tashtë ose që si kena me bo, po o, këtje me kena kryqit tu dhe me thënë shkallti kena kryqit që tashtë qish pishini edhe që aty nashtë edhe nga kjo ana duna me kry për momentin ka me lonë që si shu që ka me lonë që si që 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 tu djenë po vynë të ta kjurin pak tu po vynë të ok, kena me bo një borin qitë epizod në ashtë të në epizodin tjetër kena me bo diqka tjetër ok, blokat për një borin djenë që kena me shryt një borin nuk ja kom i den si cilin ka me martim së të gjitha po duket të forta edhe me sa duket djenë që tu duna me ndru pak sepse ka me ndyra edhe me sene po unë ka me bo vetëm një ndyrë kështu që ka me bët bardhen sepse tel ma mirdim që ka me money block of quartz këta tjera ka me i hack kështu që ka me bon që si ose diçka një block bardh me blu e përzime s'ka djem nashta ka apo është 1.16.5 adjem është dasht me pas nashta po ka me shujt ok një porni po vinë direkt që këtu të këshkall që si djem ok shpresem se kena me bo mirë sepse që si në ja ozat i madhë qyri që jam që ka jam të bo nashta që si në e nuk e di djem që shme bo sepse s'po duke të fare mirë nashta që si jo ok, ka me bo mund, sepse është e pirë atjem nuk po vinë që si këshu, po vjen direkt nga kjo anë që si diqka po vinë po vinë diqka që si edhe tana direkt nga kjo anë nuk po danë hiq mirë oh, që besë se mirë që tashtë sepse po, për ose nështë atë që si këne me djem nuk po duket si në kjo qyre, që kjo djem ka paskon për me bo nën matë mi nuk besoj, nështë a kena me ndreq masne, po që tash një blok eja tash povi, një nështë a me një blok ose me dy do lite për madhe djem nështë a kështu jo, të për vogël edhe kjo ka dalë të për madhe djem nështë a kena me bo matë vogël që si do me thëmë është e njëta tim vetëm se e kom bo ma të vogin është e njëta okej tim që si do me thëmë është nëja edhe pse s'po duke të për qartë s'po duke të farë qartë po nuk muna me e kry tjetër oj kështë që është mi new double oh shit tim që ta është qitë kësë qysh kena me bo nështë ta që si nështë ta që si djem po se për ndryshë djem është e pirre dhe kur është e pirre nuk buna me bo Minecraft sepse s'pë duket fare mirë që si do me thonë duhet të dalje po nuk është mirë kështë që new e kena shkryt u djem ka konë te për e madhe nështë ta nuk e kom pas bo mirë qëtu nashta duna me një spread qëtu sepse newborn kanë dalë andej edhe nuk është afër që këtu nashta është mirë që që ka me vazhdu fuck it ja edhe pëse vazhda është me bo pak ma afër që që bëhen kena me bo ok bëja s'pona del mirë s'pona del mirë bëja këtu nashta na del qësi pa besës është mi new board oja është te për let
për me bo, na, njartë është 3 bloka. Një bo, R, ok, edhe R ja po në dalë, do të në dalë pak keq për shkak se. Ok, dijem, po duli te për larkë, nuk e dija e kombos, po mirë dijem, që edhe R ja do në dalë pjerë, do më thonë. Që si diqka. S'po duke te për mirë, me thonë drejten. Po që si se s'buna me e bo Minecraft, jem. Dure me instalu në i mod. Që R, nashta që si R në kam e bo. O, po duke si A. Nashta që si dijem. Po, kam e lo njërë që si. R, dhe me thonë. Ok, kështu. Një bo R edhe ma në fund prap në, ja. Prap në, s'po muna me e bo. Taj njërë djemë të këtyri mjërë, a muna me bo qësi? Apo duke te për keq? Nuk besu se ka mu duke keq. Apo duke keq qësi. Nështë ta ka me bo si fillim atje. Sepse nuk e kisha bo keq. E kom bo me 4 bloka djemë, e kom bo te për të madhe për shkak. Një por në, për qatë shkak djemë nuk ka dalë shumë. Ja, qësi s'po del mi. Ok, ka me bo si atje djemë, që e kom pas bo me 4 bloka djemë. Jo, që ta që bëna me, po. Nësa bloka kom pas bo? 1, 2, 3, 4. Tu e kom bo me ma shumë. Ok, që si, dhe me thamë. Qyrim edhe një herë. Po, ta kom pas bo njëjtë. Po, kom pas bërë një qësi. Po. A u këtë jem qërni një borë në kena shkrytun, a ka dalë të jem mirë, nuk e kom i denë, por që të pëmën pa tjerë të duna e me hekë për këtu. Okej. Ta hekim pëmën edhe për kryna qitë epizod që të udje. Për kryna qitë epizod të udje, qërni, një borë në djem në ka dalë, po ashtu edhe shkallë t'i kena këtu, nashta, e kom pas bo mirë dhjem, unë thoshe se kam e dal keq, po edhe rëja ka dal mirë, kry që nashta kam e bo edhe një blok më këmë, dhe me thonë prej këtu kena me filmu, nashta, por jo video dhjem, kry që, ok dhjem, në epizodin tjetër duna me vazhdu qitë qëtu, kena me vazhdu qitë për këtën dej, edhe kena me bo plocene, kam e zgatë, 3-4 epizode besoj ose ma pak djem, që që kjo ka paskon epizodi i par djem, shpresoj djem se u ka pëlqy, mos harro me bë like, subscribe djem, edhe shkojmë në epizodin e dytë deri sa ta kryjm djem të gjithë challenge-in. Kështu që shihemi djem. Just one night.